Një Shqipëri e panjohur ajo që pam në Shkodër, mi mbroma zonja zotërinj, Shqipëri Spanjë vazhdon në proces sportiv me Gzim Sinematin, mikun tonë të përhershëm, mbroma, dhe Marina Vjollca, cilë ka ndërsuar së tepërmi këtë mbromje shkodrane. Mbroma miq, mirë se erdhët edhe për mbromjen e sotme në procesin sportiv. Realisht kjo ishte një ndeshje që na dha shumë vuajtje, po vuajtje për hir të vërtetës sepse Shqipërinë e uli me këmbë në tokë, megjithëse përball një kundërshtari shumë të fortë, shumë të madh. Do të flasim gjëra gjatë për këtë ndeshje me të ftuarit tan, me në studio një mik i ynin, na kishte munguar shumë, zoti Agim Foçari, drejtori në Digital, më vjen mirë se erdhët. Mbroma, mirë se gjeta. Çfarë lloj epoke nis për këtë kontarën ton? Jo me këtë takim, po me këto eliminatore, zoti Foçari. Duke pas pasur që vim nga europiani i famsh. Mbas ka ndeshje mund flitet për nivelin e futbollit shqiptar. Dorsa po të shohësh pikët, ne jemi akoma në garë, kështu që nuk e di, ky Debjazi e ka këtë fatin që po e ndjek faktikisht, nuk diskutohet. Po sot ishte nga ndeshjet më dobta. Unë them që Shqipëria sido që ishte duhet bëte pak më shumë. Duhet bëte diçka më shumë. Sot këtë shihen e lart gjithë. Duhet diçka më shumë. Refuzoi të merrte topin 90%. Okej, do kemi analistë. Jo, vetëm një përgjigje e shkurt. Herë në shkuar kur ishe i ftuar këtu në studio, ishe kritik ndaj Debjazit. Ndani të njëjtin mendim edhe sot? Po, ndaj. E zgjerim më tej. Me në studio zoti Eduard Çalsi, politikan, deputet, më mbron mirë se erdhët. Më mbroma. Miki sportit dhe i përqesit. Pa të sportit. I përqesit për këtë humbi shalsin? Më them drejton në pjesën e parë, vazhdoja të kisha emocione. Më basë shumë kosh mjerë një këthujer emocionet duke parë komptarën shqiptare, kishë marruar për kushetisë sa vite. Pata pjesën e parë, them drejton. Ndërko që duke parë si shkoj pjesë a parë, pjesën e dytë emocionet erdhën duke u zbejur. Dhe në fakt rezultati nuk ishte gjë tjetër vetë se rjedhoja dhe lojës. Diçka që do vinte logjikisht. Pritim pak më shumë, them drejtën. Okej, do analizojmë ndeshjen nga shumë kënd vështrime. Sindi Mamçi, soprano, më mbrojmë mirë se. Mamçi, më mbrojmë mirë se u gjeta. Si e keni? Sindi Mamçi. Mamçi. Ndjes, kisha Mamçi, prandaj unë thjesht e lexova sakt. Sindi. U lodhëm duke duk ta burrat që ti je soprano, që na këndojnë këtë himn kombëtares. Ata kemi shok, janë të mirë. Po si do e këndon në një femër himnin ton kombëtar? Nisoj. Si? Rreth flamurit të përbashkuar me një dëshirë, një qëllim. Sindi, ndeshjen tjetër do jesh atje për ta komentuar. Shpresoj. Dhe për ta kënduar. Ikoj tusha, doli pa punë. Si të duk ndeshja ndërkohë? Ndeshja nuk ishte ndonjë çudi e madhe, nuk është se prisja ndodhte ndonjë çudi, megjithatë kemi bërë ndeshje të tjera me skuadra të mëdha ku jemi mobilizuar çik më shumë. Po këtë çurin që çoqëron sot, sa kokë që një? Y shumë. Çe kur kemi qenë fund, dezbulojmë fund. Se dhe ju e një fiqë që po prisni pak. Zoti Bedri Omuri, emër i madh i futbollit dhe ish futbollist i kombëtares, më vjen mirë se erdhi. Bedri, tani kjo kombëtare, domethënë kur shohim lojtarët brez tuaj na duket sikur këta s'kan gjak më Bedri. Do të them me na dhurën emocionin europian, po ku diun sikur e dorëzonin me shumë lehtësi topin. Çaj mungoj këtij. Po si duhet ke nostalgji për të vjetër për ne. Nostalgji, prince kemi, apo pjesë e dytë kemi gjëra si shkruaj spanjoll akoma për ty e për Benmingën. Çaj mungoj kësaj kombëtare. Ç'a peqën fillim ti me se po ta shohim me shumë këndvështrime. Ta i bodh Italisë, ma kej se ne, që që normalisht u priste kjo gjokë, që që së shtrej. Diferencë madhe pra Espanjës. Zoti Lutfi Dervishi, opinionist, gazetar, më mbrojnë mirë se erdhët. Më mbrojnë. Dervishi, ju akoma si keni thënë një fjalë për këtë kombëtare moderne, këtu kene, këtë moderne fare. Kesh nga të ndeshë që të le pa fjallë, në të fjallë është e tepër. Një farë mënyre, do vëdhe njështë një shmëndurit mendoj që do të merë pikë për balë Spanjës. 28 ndeshjet e fundit Spanjat ka shënuar gola në finalet e kampionatit botëror dhe me gjitha të mund të përfundonte shumë më keqë. Dhe vetën mund të merë më shumë gola, mundet që golat e bërë t'i bënin mbrojtësit e Spanjës. Dhe vetën mund të shkonte të shumë më keqë edhe 2-0 të jemi është një gjë pranushme dhe jemi më tepër me këmë tokë. Për të parë, themi në Europian bëm një histori, po tani ndoshta vetëm do të bëjmë pak shëtitje geografike, shëtisim të vëndet dhe... E sa realisë është kjo, ha? E si është kjo shalë si kjo dërvishë? Se the nga ra është këshu, real politikë, real futbol, i ka këtë gjitha këtë. Jo, duhet të thënë një gjëmë, fakt, tek sa thashë... Lënda e parë që morëm nga jashtë, më thënë nuk në nëzori dritë rrë. Vazhdojnë demokratët, vazhdojnë të lidhën çdo gjë me materi primë dhe jo. Për njësmin, po, desha të them vetëm që kjo kombëtare në ka dhuruar emocionet vërteta.
Për hirë vërtetës. Dhe Europiani i freskët është. Europiani ishte i freskët. Bedriu po më kujton të pjesën e partë Italisë me Spanjën, edhe mos të harrojmë dhe do të diskutojmë besojnë më dhonë qëfar Spanjë është kjo, nga vjenë. Mos harrojmë që ka qenë kampion e Europës. Mimo, si të qoftë unë mendoj që ne kishim diçka që shkonte me ne prapë, edhe këshu. Dorzum çdo gjë shumë shpejt, po do analizojmë edhe me njerëz të tjerë. Heci na fut pak në anë. Po, diskutimin e kemi edhe më gjerë sepse jemi në lidhje direkte me Skype edhe me trajnerin e skuadrës së Bazelit U18. Ky është Arjan Peço, mi vrodhë mirë se erdhët. Peço. U bën rreth 2 muaj pa ta dëgjuar zërin. Okej, okay, më njoftojnë që për shumë pak sekonda do të bëhet e mundur lidhja. Po, me gjitha saj, unë do doja të kërkoja edhe një shfaqje të tabelës. Oke, okay, e kemi Peçon. Peçon, mi mbrëma. Mi mbrëma, Marina. Mi mbrëma, Manush. Mi mbrëma, mi mbrëma, Nikuja. Na kishte marrë mali për ty. Gjithashtu. Tani ku ndodhesh? Në shtëpi. Më thuaj pak, impaktin e parë, me njerë pas ndeshjes. Impakti parë, paka shumë ishte si një film që i dje i fundi, por që nuk dje se ku të ndodhte ajo pjesa më kulminante. Dominim total, si asë njëherë tjetër, e kam parë rallë e kombëtarën tonë të vuaj në të lloj forme, me gjitha të e pranushme përkundrejt një ekipi shumë të fortë si Spanja. E ku mendon Peço se u vendos gjithë shka? Mendoj që... A u treguaj që në pjesën e parë, apo goli ishte aji që... Mendoj që në pjesën e parë u duk rjedhoja e lojës. Vendosje shumë defensive nga ana jonë, me... Po thuaj se me një 6-3-1, spanjollët shumë ofensiv, vetëm me një mbrojtës në pozicion si Piket, gjithë të tjere sulmonin me forcët të shumëta, shumë variabël, pa pozicione fikse, ishte jashtë masë e vështi nga nga jonë të mbrojtë të loj forma. Ok, së të qoftë, Peço, nuk e di po 80% duke të shkojnë mbajtja topit për Spanjën. Êshtë e zakonshme të shovim këtë ke Barcelona, apo ke Spanja, po 80 është pak si shumë, nuk e di. Qarë mund të bëndë më shumë Debiazi për ta përbadhur këtë skuadrë Spanjës? Ishte se diku aty në Mosgabë Manushke 76% mbajtja topit nga Spanja. Unë mendoj shumë me ide në parë që kam që du t'i përgjim me të njëtë në monedë, me po atë lojë, më njërë loje, me mbajtje topi. Dhe kjo qaloj shumë ke ekipi jo nësot me sfushorë tanë, patën shumë probleme në mbajtje në topit, nuk kishin asë lojë mundësie për ta mbajt topin. Gjithmonë gjë e parë që bëhë ishte gjuajtja topit për para dhe betë mbroje. Mbrojtje me shumë forca, me kalimin e kohës mungonin forcat, mungon të ajo të qenit prezent dhe sidomos nga ana mentale dhe kjo bëri që ekipi jonë të mos kishte pothuaj se fare mbajtje topit dhe nuk mbaj mend që ekipi jonë në lëndeshet këtë pat një aksion të rjedhshëm. Gjithë ka bërë pothuaj se kur... Peço, një pjesë e panelit tonë, është një panel i zgjatur, ti je në shpinë tënde, po shpinë e kemur përballë zyrave të UEFA-s, aty ku gatuhet gjithçka, ndërkohë ne kishim marrë malli dhe gjithë thuaj ato që e the tek Grimi pak më parë. Je dhënë ndryshimtarëve, Peço, aty rëndë mos u largo të lutem. Mos u largo. Kemi të shohim një herë tabelën. I hedhim një sy renditjes aktuale. Spanja me 7 pikë, Italia 7 pikë, Shqipëria 6 pikë, Izraeli 6 pikë, Maqedoni 0, Liechtenstein 0 pikë. Dhe në kraun e djathtë kemi rezultatet e ndeshjeve sot, Shqipëri-Spanjë 0-2, Izrael-Liechtenstein 2-1 dhe Maqedoni-Itali 2-3. Me sa duket po çari po kthehet në habitatin natyral, do të thënë Italia, Spanja marrin kreun e grupit. Mbas tre ndeshjeve, Shqipëria zbret me Izraelin me 6 pikë. Pa fillon ndeshja normal që kështu mendoshe, që Italia me Spanja shkojnë 7 pikë, ne luftën e kemi me Izraelin. Faktikisht jemi më mirë dhe sikur lavarash me Izraelin. Kështu që kjo ishte, po ndeshja ishte, po themi, mund thua shokuse, ose me Spanjën, dhe më thënë, Spanjat mund, është normale, edhe 2-0, po ndoshta ti kur ti adhuron golin vetë, Mbas 1-0 si prit një reagim, ti thu, pritani, o angër gol, tani do këthejemi ke, se me 0-0 e mi gjithë në regull, dhe një fund. Nuk ka njeri, besoj që mos e kuptoj që ky bala, është mund tjetë gol shnus, po kur Shqipria do të sulmoj, ose brënda 16 metrave, po jashtë zonës, a i gjithmonë nuk ka dhënë. Qikaleshin, për shumë, dhe është lojtarë që lufton më shumë, e bën murin më mirë, në më thënë, o të ishte Sadiku akoma më mirë, po a i e mbajti, insistoj dhe nuk e oj që i fare. Dhe, kudur, mu ka kryuje edhe kjo ideja që, ndoshta i shef dhe ma afër lojtarët, për shumë, nuk ka zhvillim, për shumë, ti të shif një adhe ndeshin me Liechtenstein. Në qëfë se ti futë është për siguri,
Po nuk ka mundësi të provosh një lojtar, dy lojtar ose të luash çik më ndryshe, prapë me Lilën, me futboll force do luash edhe me Liechtensteinin, se kjo më shqetëson më këtë Biazi, se ai në fund të fundit flasin rezultatet dhe nuk e ku e shan. Po duke mos me Eshajta asnjë i bie që ai është në rregull me atë tijen. Po kjo më shqetëson. Ndeshje me Liechtensteinin, gjithë golat si futboll anglez, dilën krah, kroso, gol me kokë. Nuk bën një kombinim. Ndeshje me Liechtensteinin neve ka përzgjedhur shumë shpejt, u gëzuam pikëve. Po pra. Dhe dy golave dhe nuk u tha fare, nuk u fol as për zotrim loje, as për inteligjencë në lojë, as për lojë krijuese. Ishte një nga lojrat e dobta, Biles u tha që po ruhen për Spanjën. Gëzim, të kërkojmë ndjes, më falë Gëzim, sëpse jemi në lidhje direkte dhe me Endi Tufën, i cili vetëm sa po është me lojtarët, je prononcimet e para. Shkojmë njërë në Shkodër. E vërtet që s'kemi pas asë një shans. Doshta nga ka mungu pa guximin, doshta edhe një s'kemi qenë në nivel të duar, ose për nëryshe në momenti ko fillon me sulmu dhe me thonë dhe Spanjën rezikon edhe me marrë dhe me shumë gola. Besoj se kemi pësu dy gola, paka shumë disa gabime tona, po mbetëm paka shumë të kënaqëm, sepse nuk kemi marrë me shumë gola, kështu që diferenca e gola është me rëndësi. Ishte diferenca ka që madhe mes dy skuadrave, sepse Shqipëria vërtet është një skuadrë e vogël për balë Spanjës, por u duk shumë erë më e vogël se qatë kam përshtypjen e kishin menduar gjithë. Po, paka shumë dhe me thonë e kemi ditë, i dim gjithë nivelin që kanë Spanja, bes të regojat drejtë, thonë nuk kam mendu që do të kemi problem vishtërsi, si kur kemi të regu sot, po, qka të bëjmë, futboli është kë, e ke, dhe me thonë, Spanja ka të regu që është shumë më mirë se na, dhe besoj që do tjetë ekipi më mirë në Evropë, ose në ndërbo, dhe me thonë, kjo është diferenca shumë e madhe, kemi vrejtë edhe sante, po si kemi shkatë bëjmë. Cilat ishin porositë edhe Biazit për ty në momenti që futen lojë? Porositë dhe mëllon ishin që të mbaj topin pak më shumë, edhe që ishte vështirë, shumë e vështirë të mbaj topin dhe më spësojmë gola. Në gjitha të, një thjesht një humbje, apo ndoshta kemi dhe pësuar dhe një goditje psikologjike me këtë humbje? Ja, thjesht një humbje, kemi ditë, dhe më thash, përsëris prapë, kemi ditë se janë shumë më të fortë se na, kemi ditë do tjetë një ndeshje që do të përmirësohem dhe mos t'i bëjmë gabimet që kemi bërë sot, sepse kemi pësu dy gola në momentin kur kemi gabuna, po kokën lartë dhe prapë se prapë do të vazhdojnë, jeta vazhdojnë, futbolli vazhdojnë dhe kemi ndeshjen tjetër me Izraelin. Faleminderit. Kishim pra mi gjem bashkë, më pas ndoshta do të kemi ndonjë lojtar tjetër përfaqësueses, sigurisht është një moment si gjithmonë ndodh shpesh me përfaqësuesen dhe lojtarët tanë që konsiderojnë shumë të vështirë një humbje, është më tepër një humbje si kjo, por që mi gjeni ishte një ndër lojtarët e parë, pak çaste më parë, ndërkohë që fliste mi gjeni ishte edhe me Musha që kalon dhe nuk dha asnjë koment për asnjë nga mediat. Okay, Endi përparësia është gjithë ajo jotja me të kapur një protagonist tjetër, të lutem ndërpresim drejt për drejt se na intereson zëri i protagonistëve. Siçoftë kjo e Bigjenit bën përshtypje që i kënaqemi fakti që nuk pushem më shumë gola. Një kthim brapa i kontarës tonë Gzim, duket se direkt në 90 në kalum. Kam përshtypjen që ç'është kjo? Kan qenë të mundur që përpara ndeshjes se i kanë vurë, domethënë ata gjithë zakonisht flasin, premtojnë, kurse ndeshja me Spanjën kishte një heshtje të madhe, Biles mund thoja një lloj disfatizmi që përpara, në mënyrë se si shprehej, domethënë dhe Debiazi dhe futbollistët, jo me ajo krasimi për shkak të autobusit doli një krasim tjetër, domethënë mund thua se autobusi tha ai do ta vendos parota, pa autobusi ishte edhe pajama, frynte nga gjithë karat. Dhe nuk mund thua as dot që të glorifikosh Spanjën për të mëshefur defektet tona. Ata sot ishin, domethënë, do ta fillojnë analizën nga vetja vet, mos thonë që kanë ardhur alienët në tokë dhe u pushtu fusha. Ne kemi luajtur me Francën dhe nuk kemi luajtur kaq të vdekur, luajtëm në evropian, nivel klar. Rafa Portugali dhe Itali. Çfarë do sot si spanjoll nuk e pranon të thoshte neve me vërtet që u bëm zotër të fushën në Shqipëri, po i morën golat dhurat thoshte. Domethënë ata janë shumë objektiv. Ata e pranojnë dhe ne gabuan lojtarët kryesor, gabojnë edhe portieri, gabojnë edhe hyjsaj. Domethënë ne me ata jemi krenuar në çështje të tjera. Dhe do të thoja që kjo e bashës, domethënë nuk duhet të jetë mendimi i përgjithshëm sepse sot nuk kemi hyrë domethënë të bësh atë sakrificë lojë. Domethënë të humbasësh, domethënë në një farë mënyrë në këtë ndeshje mund ta quash shkelet drejtëve të njerëzit dhe ata që ishin në stadium janë privuar shumë, kanë parë një deformim të kombëtarës dhe do e pranonin një 0-0 ma të këndolli, po jo tani të thuash që shqyqy që morëm 2 së morëm 4. Se fundja fundit kemi gabuar plot, kemi gabuar në pasime, nuk kemi kryuar një aksion, nuk kemi goditur njërë në port. Kalu njërë me së fushën. Në më thënë, ne duhet kemi të ndërgjeshëm që të themi që me të vërtet që kombëtarja ka thyrë rekord negativ.
mos kalojmë direkt nga Spanja pa parë veten tonë. Qartë, qartë. Po mirë, tek Zim, mendon se ky 2-0, ky rezultat e justifikon atë çfarë ndodhi në lojë? Jo, unë nuk e justifikoj. Sepse vërtet ose është drejtë? Unë personalisht, domethënë me atë deformim që psoi loja kombëtare, do të thoja që vetëm një rezultat në fund dhe ka një tendencë shumë të keqe, këta janë bërë shumë pragmatist. Domethënë, edhe me Liechtensteinin i gëzojnë pikëve. Me Liechtensteinin do gjykonin lojën, do përgatitesh lojën për me Spanjën. Dhe u fan fund fare që përshplodhen lojtarët e kanë si piknik. Piknik e kishte Spanja sot. Gëzim, edhe një herë të lutem të më falësh, jemi me një lidhje në Shkodër me zotin Dervishi. Jemi pra me zotin Dervishi, jo më me Skype, por jemi këtu në Shkodër drejt për drejt nga emisioni Procesi Sportiv. Zotin Dervishi, çfarë ndodhi me Shqipërinë, çfarë si e patim Shqipërinë dhe Spanjën në këtë ndeshje? Na kishit parë lajmëruar, por po unë mendoj që Spanja bëri lojën e saj, po unë mendoj që Shqipëria luajti mirë. U organizua mirë në mbrojtje. Problemi është që Spanja gjithmonë ka topin dhe kjo është e bën më të vështirë. Megjithatë, e përgjithshme jashtë unë mendoj sinqerisht që u mbrojtën shumë mirë. Gabuan në momentet kur nuk duhej dhe Spanja të ndëshkon. Po ndaj Spanjës, mendoj që trajneri kishte për zgjedhjen e durë. Pra mund quhet që Shqipëria luajti mirë edhe pse kam përshtypjen që të gjithë mendojnë apo duket sikur kishte një kthim mbrapa i Shqipërisë nëse në ndeshje të tjera me skuadra të mëdha, qoftë edhe me Francën, edhe pse humbëm pa të mundsinë të apo guximin të sulmojmë, këtu nuk u pat kaloi as gjysmë fushës. Nuk e di nëse mund të guxonin një çik më shumë apo jo. Por flas futbollistët e Shqipërisë, futbollistët tanë. Por unë mendoj që në ndeshjet e tjera janë ekipe që nuk preferojnë mbajtjen e topit. Ndërsa me Francën, me Spanjën bëhet e vështirë. Është kanë kontroll me një përqindje shumë të lartë, ju pëlqen ta mbajnë topin dhe kjo është shumë vështirë për ekipin kundërshtar. Është shumë më e kollajt kur je në gjendje të mbash topin dhe shumë e vështirë për ata futbollistë që do duhet të vrapojnë gjithkohon mbas topit. Kjo bën me Spanjën e ndryshoni sik skenarin e të luajtur dhe e bën vështirë. Dhe duket ekipi duket akoma sigurisht më mbrojtës se sa është normalisht. Megjithatë unë insistoj, them që ndeshjen trajneri e kishe planifikuar drejt. Por tashi kemi parasysh që ka një cilësi shumë të lartë. Spanja ka shumë cilësi shumë të lartë nga ana teknike. Endi ndërkohë të lutem Shqipërinë mendoni se po. Jo, vetëm kemi edhe një pyetje nga studio, ne zgjidhim një pyetje tjetër. Okej. Gzimi ka një pyetje. Jo, vazhdoni. Gzim. Mbaroj ende. Jo, vazhdoj ende. Sinematik ka një pyetje. Aha. Zoti Dervishi. Po, Gzim. Zakonisht tuajt edhe para ndeshjes dhe mbas ndeshjes na i fusën e kompliment. Ju ftisni si spanjoll kur thuat lutje mira, po ftisni si shqiptar. Zakonisht tuaj thot pas ndeshjes, edhe kur na mundin, thon ndonjë kompliment. Ju flisni si spanjoll kthe? Është ka qenë ndeshja më e vështirë e jetës time. Shumë nga ana emocionale ishte shumë e ngarkuar. Edhe mendoj që Spanja luajti mirë, e meritoi fitoren, po mendoj që edhe Shqipëria luajti shumë mirë, Mirë, atëherë po e lëm zotin Dervishi, pasi do të kemi dhe protagonistë të ndeshjes. Faleminderit zotin Dervishi. Nuk kemi protagonistë të ndeshjes, kemi sulmuesin e profesorit Sezon Bekim Balaj. Bekim, një ndeshje shumë më e vështirë se ajo e Liechtensteinit, por në fakt një ndeshje ku Shqipëria nuk doli as pak në lojën e saj. Mund të them që nuk dolem lojën tonë, pasi këtë gjë na vështirësoi cilësia e Spanjës, kështu që Mendoj ato sot morën atë që meritonin, kështu që shohim parë për ndeshjet e rast. Më shumë se si një sulmues kryesor, kemi parë si një mesfushor shkatrues. Sa vështirë është për ty të bësh një rol të tillë? Jo, ja vetëm mua, unë them që gjithë ekipet që luajnë kundër Spanjës, vendosje të tillë mund shohësh pak a shumë fushën e lojës. Po që, si më thonë, detyrat e trajnerit, sakrifikojnë për ekipin, pse jo, më thonë që deri në 60 minuta, deri në momentin e pësimit golit, ishte deri diku një vendosje taktike që na favorizonte ne. Ajo ishte edhe ajo që kërkonim ta shtynim, ta vononim sa më shumë, si më thonë, merrnim sa më shumë minuta pa gol. Që e arritën shënojnë golin për merit tyre, pasi kishin dhe raste tjera, kështu që do ta pranojmë. Megjithatë, ne duket se kishim futur në këtë lojë dhe e mendonim si një fitore, qoftë edhe barazimi pa gol apo jo. Normalisht një pikë kundër Spanjës do ishte më shumë vlerë për ne. Pra, këshilla e Debjazit ishte pikërisht kjo që ne do të mbrohemi, vetëm do të mbrohemi dhe jo. Nëse do të kemi një shans. Jo, mendoj që
Detyrat e trajnerit ishim të mëroni mirë pasi cilëtiti i lojtarëve sipas dihet. Të mëroni mirë dhe të provonim kundër Solmonit më shumë cilëtet se sa arritëm bëjmë sot. Megjithatë duket sikur ka dhe një rënje psikologjike kjo humbje, një ndeshje të cilën thuajse nuk e kemi prekur topin fare. Ndoshta kemi dalë nga ajo lojë që deri diku kemi bërë pozitive, po mund të kishim diçka pozitive në ndeshjet e tjera, ndërsa këtu nuk e di nëse ju keni parë diçka pozitive. Pozitive, undam që për i pjesë mirë të lojës, ajo ishte e vetmja rrugës në mënyrë që mund lunim kundër Spajs. Pozitive, mund të them që kemi 6 pikë, kemi luajtur 3 ndeshje, dyshojm përpara, kemi ndeshjen e Izraelit për një muaj dhe gjithë vëmendjen ta kalojmë aty. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit juve. Atë do ta lëm edhe në këtë moment balën, do shohim se cilin nga lojtarët do të kemi mundësinë më pas të flas. Okej. Okej, ndi faleminderit. Gzim kthehemi aty ku e lëm. Rregullisht ky. Gzimi, Shalsi dhe Dervishi nga Çao Pallë, se diçka të thoi Dervishi tek te Dervishi. Dervish për Dervish. Jo, do të thonë që sa thuhet që ne kemi luajtur mirë pa top, se topi nuk është se kishin. Nuk e prekën fare. Shiko, do të jemi edhe pak në një farë mënyrë do të jemi edhe pak realist. Do të thonë të mendoje fitoren kundër Spanjës është një lloj, do të thonë, herezie. S'ke nuk e shans. Dhe e gjithë përpjekja ishte ndoshta që shansi për të luajtur me një mbrojtje 11 lojtar pak a shumë të ishin mbrojtje dhe bala më shumë se sa mes fushës shkatrues në fakt ishte sulmuesi ishte më tepër mbrojtës. Dhe nuk mund të kërkosh, do të thonë, do nuk mund të kërkosh më shumë nga Shqipëria, mund të kërkosh po, ajo që thotë Gzimit. Ishte bërë një lojë, kisha parë 3 pasime. As nuk i pam dot as 3 pasime, ja, që merr njëri topin. Jo, fal pak. Gzim, kemi dhe Roshin. Fali sekond, se kemi Roshin nga Shkodra. Mbajni këtu pezull, kemi Roshin nga Shkodra. T'lutem se pastaj ne ikim lojtarët. Roshi dhe Lila njëkohësisht shpejt tufa me Roshin dhe Lilën. Kemi dhe Lilën. Lila, fillojmë së pari me ty, detyra të reja ndoshta në një pozicion tjetër, por që gjithsesi mbetet shumë e vështirë apo jo? Faktikisht kam 5 vite që luaj në atë pozicion, po normalisht kundra Spanjës gjithmonë është e vështirë. Një ndeshje që në një farë mënyrë na shpërfituroi lojën, thuajse nuk kemi kaluar fare gjysmën e fushës, ju në fushë si e pat këtë paraqitje. Faktikisht duke pa Spanjën është maja e piramidës, nëse ka i piramidë futbolli, Spanja është maja. Duke ditë, domethën lojtarët çka cilëtiti kanë edhe ku skuadra luajnë. Normalisht pritesh ajo gjë, edhe ne gjatë pjesës së parë treguam që ja dolëm faktikisht, edhe nëse mendimi personal, nëse do vazhdon me 20 minuta tjera, çfarë kore tjetër, Spanja do ishin vështirësi sepse ne mund të dilim me rezultat pozitiv nga kjo sfidë. Çfarë nuk funksionoi që në fund humbëm, u psuaj gol, pra në këtë vështrimin tonë çfarë ndodhi? Nuk ndodhi asnjë gjë, vetëm se humbëm një ndeshje, normalisht ky është momenti që edhe ti edhe gjithë, domethënë, duhet na përkrahni sepse është momenti që na jepni, domethënë, shtysën, jo vetëm kur jemi mirë, domethënë, na përgëzoni kështu, po edhe në momentet e këqija, domethënë, thoni tieni, domethënë, pranë nesh, afër nesh, nga ty i pari, nga të gjithë, domethënë, ne. Pa diskutim, po e lëm Lilën, i cili duket shumë edhe i ngarkuar emocionalisht. Falenderoj Lilën. Nuk jam fare, por duke pa, domethënë, gjatë kësaj kohë që ishim bashkë edhe në European. Edhe tjetër shumë intervista. Patjetër kemi dhe Roshin, falenderoj shumë Andi. Kemi dhe Roshin, një ndeshje e vështirë, megjithatë, nëse mund të quajmë se kishim një rast në këtë ndeshje, ishte rasti juaj apo jo? Ja, do ta nis, unë thash edhe që thash në fillim të një intervistë më parë jush. Në futbol fiton me i miri dhe ajo ishte Spanja, nuk e dominoi lojën komplet. Ne e bëm të gjithë tonën, e bëm presingun, të gjitha 100%. Duhet të falenderoj gjithë lojtarët se kanë bërë një punë shumë mirë sot, por gjithmonë një rezultat është në lojë dhe ajo ishte humbje sot. Gjithatë pas ndeshjes çfarë tha trajneri ju apo të gjithë skuadrës? Nuk tha asgjë, tha vetëm bravo çuna, keni bërë punën tuaj sot. Në futbol ndodhin. Është një humbje, nuk është humbje me Liechtensteinin, është me kampionët e botës siç janë Spanja, edhe kjo është një gjë normale. Megjithatë, ju vetë si e patë këtë ndeshje, me cilat ishin detyrat tuaja, funksionoi skuadra ashtu siç ishte planifikuar? Ne kishim bërë plane me ndëtur më shumë defensiv, 80% rinë defensiv se Spanja, siç e di, jo vetëm unë, por të gjithë futbollistët, ka një është shumë mirë me marrëdhënien me topin, edhe
si që thamë edhe në për gazetën, atë gjitha duhet vini murin kinesë aty, por Spanja e qau, bravo e qoftë. Faleminderit, suksese. Do të presim në këtë moment ndonjë lojtar tjetër që do të dalë, se jo ndoshta edhe nga përfaqësuesi i Spanjës, megjithatë interesi kanë përshtymin që mbetet tek skuadra jonë, ashtu siç e tha dhe Lila, ndoshta çdo humbje përjetojmë shumë dhe se jo kanë një lloj nevoje edhe për një moral, nuk e di. E pra tani, okay, Tufa, faleminderit, vazhdo me punën tënde, po ka diçka që nuk shkon, në kuptimin që vjen një humbje, është normale, vjen një humbje kundër Spanjës, por unë e du një humbje kundër Spanjës kur kam kaluar mes fushën time, kur kam bërë një sulm, kur kam bërë një korne, po jo kur i kam dërzuar gjithçka kundërshtarit, Çelësit e qytetit Shkodër, Çelësit e Rozafës, edhe ripres mas 2-0 që të psoj prapë. Këtu ka diçka që shkon. As do i mungoj ndonjëherë dashuria e Lilës dhe gjithë lojtarëve të kombëtarës tonë, ata janë pjesë e jona, por këtu duam disa shpjegime, kjo është gjithçka. Gzim, të lutem. Ta nisim një, të bëjmë një analizë futbollistike. Unë kam përshtypjen që futbollistët tani janë detyruar të thonë dhe fjalët që i mësojnë dhe nga shefat, domethënë. sepse të thuash tani që në rini afër, ç'është kjo? Në ka popull dhe tifozëri më të bukur nuk ka. Qullen, shi, blen bileta të shtrenjta. Po pra. Nuk bëjnë tifozlik dhe kur nuk shohin futboll, ç'a ti kërkosh më shumë atyre? Ata janë më tolerantë, më bujorë. Tani ja i thotë rini pranë, po jo, po nuk nëse do të rish pranë dhe mos flasësh për ato që pam, i bie që ç'a ti përgatitesh gjithmonë. Unë ka një lloj sensi të mungon përgjegjësia për këtë ndeshje. Ne na kanë gabuar lojtarët kryesorë në mbrojtje. Ne nuk kemi parë një aksion. Ne kemi parë Spanjën dhe me ekipet dobët të tjera. Nuk është Spanja ka gjë gol sa ç'bëm ne sot. Qartë. Unë them që ishte konceptu nesha, domethënë, për të marrë një barazim, domethënë, me shumë vojë dhe me sakrificë dhe pastaj kam frikë një gjë tjetër që këta kanë pasur hall mos hanë shumë gola, mos psojnë shumë gola si Kosova. Sepse me 6-0 sin the fillon anekdota për ekipin tjetër. Këte kishin hall që të kapshin një humbje më të vogël për masa që ti shikoheshin. Okej. Okay. Cili se të gjithoj diçka? Jo, atë ja isha plotësisht dekord me gëzimin. Problemi është që të humbim me dignitet, si që kemi bërë, kemi humbër dhe me Francën, ishim shumë dekord, ama shtypi francez ka folur një vënd shumë i vogël me një zemër shumë të madhe. Të humbim me dignitet, kjo kishte rëndësi. Duket se kemi një lojtar spanjoll, sa morën vesh ata që po fleti dolën direkt. Këtë qaja, duket se kemi spanjoll. Është Berisha. Ky është spanjolli jon. E kemi Berishën? Po. Jemi drejt për drejt sërish me portierin e tretë Berisha. E tretë një ndeshje humbur përballë Spanjës, kam përshtypjen një ndeshje shumë më e vështirë se ç'e kishim menduar. Jemi përgatitur për këtë lloj ndeshje, mendoj që në pjesën e parë luajtëm mjaft mirë, domethënë u mbrojtëm mjaft mirë për shkak e din çfarë ekipi ka Spanja, mirë, po pjesën e dytë ndodhi ai gabimi dhe pasaj gjërat filluan ndryshonin dhe ishim pa forcë për ta siguruar ndoshta për të shënuar gola, për të krijuar shanse dhe kjo ishte jashtëzakonisht e vështirë dhe sidomos pas pasimit të golit të dytë ishte thjesht çdo gjë e përfunduar. Dhe bjazni në konferencën e djeshme për shtyp tha se duhet vendosim një autobus mes për Spanjën, në fakt pjesë autobusit jeni dhe ju sigurisht, por sikur ishte shpeshherë të ekspozuar ndaj sulmeve të tyre apo jo. Po, ata krijuan disa shanca, mendoj, në pjesë parë, mirë po, mendoj që edhe pas atyre shanca që krijuan, thuj se kishim gjërat në kontrol dhe gjitha ato levizit që i bënin, e kuptojshim, do më thonë, lojnë e tyre. Pasaj edhe në pjesën e dytë filluam mjaft mirë po atë golin që e pranuam ndryshoi gjithçka. Pra ishte një gol që erdhi për shkak një gabimi apo skuadra filloi të çdoi dal nga dal dhe të lë më shumë hapësirë ndaj Spanjës? Jo, ishte një topi kthyer nga gjaka dhe si thashë edhe më herët, mendoja që ta vazhdoi lojën në krahun tjetër dhe në atë moment dëgjova në atë rast ishte Berati që më tha që duhet ta largoja pasi ishte në presion dhe që në momentin e fundit vendosa që ta largoj topin dhe nuk e largova ashtu siç duhet. Fatkeqësisht arriti në këmbët e lojtarëve spanjoll dhe e bën atë kundërsulmin dhe shënuan gol. Gjithë si është situata e skuadrës, thjesht perceptohet para thjesht si një humbje apo ndoshta ka edhe një lëkundje psikologjike?
Jo, ishte një humbje. Mendoj që edhe skuadra spanjolle na bëri presion në thujse non-stop. Dhe ishte një humbje, po ndoshta një humbje me dignitet, pasi lejtarët dhanë gjithë shka që a kishin, u munduan me gjitha forca të mbrojshim dhe duhet të shikojmë për para në deshën e ardhshme. Falinderit, suksese. Atë largohet edhe Etriti, do të shohim se cilin nga lojtarët ka mbetur, sa i përket lojtarëve spanjoll asnjëri nuk ka dhënë asnjë koment për mediat shqiptare. Gjithsesi do të shohim se çfarë do të kemi. Kape buzë, ore kap ndonjë nga ata ose ne po ndrojmë zëjav me ata më tufë, lutem, mos ta lë. Ende na e kthe shpinën neve tani, vetëm këtë moment na e kthe. Mirë, ndërkohë sapo ta kesh linjën, sërish ta kalojmë zoti Shalci, nga mendoni se do ta nisim analizën më të thellë kësaj ndeshje? Them drejtën, po habitem pak. Sepse ajo që më bën përshtypje është fakti që kanë hyrë të kompleksuar lojtarët në lojë. Duket sikur të trembur. Pa filluar loja, kanë qenë të trembur. Hyrë të përgatitur për të humbur. Ë? Po pra, domethënë gjë që po të kemi parasysh një kombëtare që ka luajtur me shumë dinjitet në Francë. Po të kemi parasysh që ka luajtur në Francë, por kundër Francës në shpinën e saj, apo një kombëtare të cilën të paktën nuk e kemi parë të kompleksuar. Sot dhe sidomos mbas konfirmimeve, pyetja që shtrohet është a dhanë më të mirën e mundshme? Ajo që unë besoja para këtyre komenteve, them se nuk dhanë më të mirën e mundshme. Madje më bëri përshtypje, nuk jam specialist futbolli, por e tha që e pasha të balën në një pozicion që nuk kishte në gjendje të merrte topin dhe të bënte një kontrapjetë të rrjedhshme. Mungonte një lidhje harmonike, themi, për të dalë në kundërsulm. Gjë që e kemi parë ta bëj Shqipëria në fushat huaja. Ndërkohë që fakti që edhe lojtarët thonë që bëm më të mirën, kemi luajtur mirë, duket sikur ka qenë një rezultat i pritshëm, madje kanë qenë të trembur se mos humbin dhe më thellë. Në fakt Spanja vërtet është një ekip i jashtëzakonshëm, i frikshëm do thoja. Por mos harrojmë që ka humbur edhe ka mbaj mend jo shumë vonë, po ka humbur kundër Kroacisë. Jo para shumë kohësh. Po pse pa pritur këto makse, Shalci? Pse kjo frikë pa pritur? Një kombëtare që na mësoi ne që është gjendje të, trafi Portugalin, bëj lojë madhe me trafi Rumanin, luaj me Francën, luaj me Italinë. Pse pa pritur kjo kombëtare na zvoglohet dhe para kësaj Spanje, e cila pjesën e parë për ritës së vërtetës unë dëgjoja për arsye punën falë në presë, Shalci, ndeshin edhe komentet spanjolle. Komentatori spanjoll thoshte se drejtë jam art, kjo Spanjë duhet bëj gjëra perfekte që të fitojë. Shqipëria me dy raste arriti deri në fund dhe dha cross. Por ishte vërtet u dhan dy cross e pjesën e parë. Dhe gjërat nuk po shkonin shumë keq, siç edhe ti vet. Pastaj pa pritur pjesën e dytë një dorëzim total. Pse ky zvoglim? Në fakt pavarësisht se ishte një gabim goli i parë, nuk ishte rastishëm, erdhi si pasojë një trysnie të vazhdueshme. Madje kishin raste pjesën e parë spanjollët më të pastra se sa goli i parë, por edhe gabimi erdhi si pasojë e një presingu të vazhdueshëm gjatë gjithë kohës. Qartë. Pra, nuk i lanë hapësirë lojtarëve tonë të shfaqnin dhe të luanin me lojtarëve. Trajnerin, lutem, kemi trajnerin e Spanjës drejt për drejt me Endi Tufën, ta ndjekim, sepse ky është moment interesant. Manush, për Mister, it was so easy to win against Albania. No, easy never. No, it's no easy. It's very hard. Each match is very hard, and we need to try. We need to work in all the matches in the good direction. We are happy for the in the end, but it's no easy. Sure. Pra, si që tha dhe trajnerin, nuk ka qenë as pak e thjeshtë ndeshja fitoria ndaj Shqipërisë, ndërkohë që vazhdon për media spanjolle komunikimin. Kemi punuar shumë për këtë ndeshje dhe ja dolim mban të fitojmë. Spanjisht, sepse kemi përkthyesin mjaft mirë studio. Echar una ojeada a los resultados y al partido, por ejemplo, de Italia, Macedonia y Albania es un rival que si no eres capaz de hacer bien las cosas te pone en serios aprietos y yo creo que hemos hecho lo que entendíamos que teníamos que hacer. Por España, por tu sitio, por venir a la ciudad, intensidad con fútbol. Por ejemplo, por decir Italia, Macedonia, pretendo que ya tú invertes en el Barazim Italia, me chido que dices España, que está por favor. De ganar al final en un campo, insisto, difícil y donde aquí... Y se están por tu sitio, por tu sitio, por terrenes, por ambiente de en Europa lo pasó fatal, por eso estamos contentos porque sabemos de la dificultad del partido. El equipo se ha puesto
jemi shumë të kënaqur sepse ditën t'i japim drejtimin e dur. Yo creo que muy bien y bueno, y estábamos seguros que iba a llegar el gol, la primera parte ha podido llegar también y la segunda tregojë de siguria, le dinim që do vinë goli nga një tjetër. Bëm disa rregullime në pjesën e dytë dhe aty realizuar. Luego ya el 0-2 y bueno, ahí ellos tampoco han querido salir de su área con 0-2 y hemos querido no equivocarnos también en hasta final del partido. Ok, e kthejmë linjën në studio, pak a shumë dje kjo e Lopidekit, frika që kishte ndaj Shqipërisë ishte aq e madhe, sa që është si e pa logjikshme kjo e sotmja me lojtarët ta. Ne kemi edhe i problem ndoshta komunikimi nga, unë e falenderoj Endin, si gjithë gazetarët e tjerë që janë aty në fushën në teren. Po kur shef ta gjitha lojtarët që dalin me t-shirt e kështu gati për disko tash dhe flasin, njëri flet një brotshull, tjetër flet i brotshull, këtë nuk arrit ta kuptoj fare unë pastaj. Sepse unë them që aty duhet të ketë një zëdhën shtypi që e di, që thot mendimin e trajnerit dhe atë mendim duhet të thonë ta zemë edhe lojtarët. Njëri thot ne ta maksimumin, ata nuk ka mundësi. Sot po t'i hapesh tash gazetat, ne jemi në emision, po ta hapesh gazeta italiane, do thonë Italia fitoi me vështirësi, një Itali mizerie, një Itali që nda kështu. Normal quhet, atëherë ti thua që ne duhet bëni më shumë. Pastaj jemi të kënaqur që ndoshta nuk posuam më shumë se dy gola. Po jo që në fillim që e prisnim, duhet është normale që të mundemi 2 ose 3-0. Ka një like, është ky lloj komunikimi, unë nuk e di, jam shumë kurioz. E ke për ekipin tonë, aty është për lojtarët tanë. Në fakt pohimet e lojtarëve në këtë drejtim shkojnë. Pra, domethënë nuk ka surprizë, kishim hyrë, nuk kishim shpresë, nuk kishim shanse, pra duken si të kapituluar. Që pa filluar ndeshja, dhe po huar të brapa. Sanës, për shumë, dhe është i qike vështirë që edhe komunikimi. Kuj e triti ishte i qike bëj balancun, pak të ne pranoj gabimin e tha që... Po është normale që të thua, është gabova, mundëm... Trajneri spanjol tha, ne kishim besim, goli do vinte. Edhe unë këtë besim kisha, që besoj që mbas 10 minuta është goli do vinte. Po ndoshta jo në atë mënyrë, për shumë, po mund bëllë ndesha 1-0. Dhe ta mbyllë dhe këtë, kur thot aji që ne ndryshuam lojën tënë, ku ndryshojnë lojën e vetë, aji spanjoli? Po ta vjen njëre formacionin, aji e kishte për shumë zjas njërë tjetër kokën, lojtarën e Atleticos Madridit e kishte rendit mbrojtës. As lujtë e asjerë mbrojtës aji. Sot Spanja ka lujtë në një sistem për shumë që unë se kam pa një jetën time as njërë. Sergio Ramos, Pique, edhe aji Nacho Moral, i Arsenalit. Me 3 mbrojtës. Pjesën e dytë, e pa që kishte vështirësi, po ta vjen njëre me kujdes në nesër një transmitimi, thot David Silva, 30 metra mbrapa, e thot. E merë topin mërë mes fusha i, e fillon loja... Po pra, aty ideje ishte që të shkëpusnin pak, sepse thonin mbrojtja shqiptare, ishte në gjitë me Berishën. Ata donin të shkëpusnin pak, me qëllim që të gjenin do një apsirë. Do të rvishi, që është kjo jemi ka të ndisur shumë mirë, që ishte kjo? Ku, që të thot ajo? Shumë burë. Ja, gjithë ideja është kjo që kjo ka që një humi e para pregatitur. Edhe deklarat e trajnerit për para thonin që është pa mundur, është si të luftosh me gurë për balë kalashnikove, tjere, dhe ka pas një lojt disfatizmi në që kjo është një misioni pa mundur. Dhe duket që synimi ka qenë të mos marim më shumë se dy gola. 1-0, 2-0 ka qenë gjë e pranushme. E thashtë dhe pak më për para, gjë që përkërkoj gjithë kohën ishte nuk përkërkoj të fitoj nda Ispanjës, përkërkoj që të luaje, që të thotë të bëje 2-3 pasime, të arrije në port, të godisje portën e kësaj, dhe këtë gjë mungoj. Mungoj dhe ishte vetëm kjo, dhe që të rrim në mbrojtje me kushe di se qëfar dhe më ndodhë në i qudi, që ndodhë njëherë 1000 vjetë, që ndoshta Spanja nuk shënanë. Kjo është thelbi. Zotë Omuri, i bëjmë njëherë tashmë analizën e formacionit. Ju si e vlerësoni zgjedhjet e Debjazit? U fa vetë nga mënyra se që i dërtu loja, pa ka shumë të luqën brapa, se luqën do të sunë para, se s'kena mundësi e para. E dyta u temë që edhe Spanja nuk ishe mirë. Ne ishëm nështë atë dobet, me atë mundësi tonë e maksimum, po dhe Spanja së përqejo, po tu dhe Spanja së luqën Italinë pjesë e para dite, temë që të këshim të këshim pësu shumë golla, po për dhe se duket, u knaqën me atë boni gërë dhe e mëllë e lojë se duha duke deshe vetë. I bëm dhe calurata vetë sot? Normalisht. Okej, si jemi, kemi, gëzim, ta mbytim të pjesën e parë. Ishte i moment se më duke Bjazi, Manush, ishte shumë interesant, që pëjtoshe lojtarve tonë ktheu, dhe ishte i moment duke që kur i pëtheshe dhe Spanjës ktheu. Me gjitha të toja që në qëse do të gjikosh në një plan pragmatisë me dy gola, kjo nuk në falet moralisht, do me thënë që të gjukojmë, që futbolistët e patë që
kanë luetur, kanë bërë maksimale, di falenderojmë, dikush ta ka bërë në ndeshjet mirë, njëri tha ndeshjet dinjitoze, kam përshtypjen që na mungon do më thënë sensi analizës vërtet. Kemi frikë nga ajo që të themi që këtë ndeshje u gabua, u përgatit keq, sepse e morëm me frikë shumë të madhe, e dinim do më thënë që do psonim shumë gola, në fakt, në Evropian se kishim këtë mentalitet, nuk e di që ka ndohë kësa radhe, pësë është përgatit ndeshje e tjilë. Ishim midis më të forteve, ishim do më thënë me kundërshtarë, me dhe lutëm dhe me Francën, që ishte vëndase në shpinë e saj, dhe nuk u ndje do më thënë një gjë e tjilë, ishim shumë të dejnë fush. Kësa radhe do më thënë, edhe De Biazi duhet të apranoj që kishte zjell një skem shumë mbrojtëse dhe ajo nuk doli justifikuar. Çalsi? Në fakt, analistat e futbolit e dinë më mirë, po të krahasojmë çfarë ekipi luajti në Francë, çfarë ekipi luajti në eliminatorët e Francës dhe cilat ishin ndryshimet. Ajo që më ra në sy sot ishte pavarësisht nivelit të Spanjës që kam përshtypjen po egzagjerohet si shumë, është një ekip i mirë, po thash kemi luajtur pa komplekse herë të tjera. Ajo të bënte përshtypje sot ishte që kishte një mungesë harmonie midis mbrojtjes, mes fushës edhe sulmit. Duket sikur momente nuk kishin rreshtuar lojtarët në vendit e tyre. Thash që kemi parë një bal të jetë agresiv kur Shqipëria ka luajtur në sulm. Po a do të ishte përshtatshme të luante në një, a ishte në gjendje Shqipëria të dilte me një sulmues të tillë në kontrapjecë? Dhe pra shifë që i kemi bërë në Spajnës, ma gjenë e të 86-ën, marë aksionet e Bedrio Murit, ore e lutë të tiksirit që i me morë në kolektive. Do t'ishtë interesantë të qive që maj mënd... 86-ën, po, fjallë Bedri. Maj mënd, po, maj mënd mirë në atë ko, golin e parë Bedriu do t'a di, po, unë kam përshtypjen që i ka bërë që muqa golin e parë. Shifë e këtu t'a njësi lune me Spajnë. Po, mirë, po, shifë, kjo është një rast i onë, kupton shkum dhe rastie për më Minga me kokë, e unë, ja dhe muqa gënë. Muqa. A kuptoni ju se nga vim në mëquna, se ju kujtoni që në skemi histori. Ja. Këto politikanët, e dërmi dërvishë, lutë fi, të lutëm, dimoqë. Ka i ndushim, fa. Nuk e di... Kjo është deshja parë, e? Nuk e di 86, 87, 90, sigurisht që ka pas Budragenjon, kam përshtypje. Po, janë gjithu... Futbolistën e famshëm portierin. Por ama, 2008 fitoj kampionatin Europian, 2010 fitoj kampionatin botëror, 2012 fitoj po prap kampionatin Europian Spanja, dhe është e famshmja që ka shpikur atë tiki-taka. Tiki-taka. A dhe damos kontantos tiki-taka, thoshin. Që po revolucionarizuar. Pra ka revolucionarizuar. Ka i shpirtje se kohë, ka i shpirtje se kohë, ku është për Bedriu, ka i shpirtje. Shpirt kanë dhe këto, se së shpuna kështë shpirtje vetë, se së bëllë gjëgjo me shpirtë, për të dodhe mundësinë. Ekipi shqiptar ka rritur këto kohë shumë të epër nga që ka rritur atëherë. Nuk diskutojë. Pa qka se rethanat janë kërëcisht të ndryshme. Normal. Bedriu muja dhe nuk ishe mundësi të luante. Ku mund të luet i Bedriu në atë kohë? Mund të luet me një ekip të huaj? Me të thonë drejtën, gjithë ekipi shqiptarë mund të luet gjithë në e. Në atë kohë, po, pa të ishe tapur ku fitur. Jo për në gjohë, po. Ka pas lojtarë që në qësë të kishin pas mundësin. Më u hapë, më u luet. Qa import i morëm nga Spanja, së dhe dërvishë sot? Qa në importuam nga Spanja? Në atë kohë ishim të rujtur në të tjërën. Për mëndi gëzimi shpartë, dhe në që së pati, Duardi, nuk pati harmonizime së repartëve, po në fakt nuk është, mendoj fjallie e durë, sëpse nuk ishte repartës, ishte vetëm mbrojtje dhe s'kishe së qëfar... Ishte vetëm një repartës. Ose dhe dhe qka që s'lejnë mundësia to me kryur repartë. Êshtë ekipin vetë bojtë të marë... Ske mundësit të bështë të... Ja bërë Italisë, po mos harrojmë që Italia me zika fituar me Macedoninë, ndërkohë që reagimi i pjesës dytë Italisë ishte jashtëzakonshëm. Ja, është problemi i reagimit, problemi i ndërhyrës, me futin e Bashës në lojë, duhet të pati një frimarje tjetër dhe ishtë një tarë që... A shohë e toleru dhe qitë beta, ta shumë. Di si më ndryshë... Ajde, oke, ta, se kemi pjesë tjetër, po sindi se ti në lidesh, në lidesh shumë ftohtë të periudë, nuk e di qa pate. Kë ke qefti nga këtë skuadrat e Europiane, këshu, këpën t'i pëzdik, kur së Shqipëria dhe me që skuadrë ke si të zemrës? Unë kam me Italinë, por kam i gjurdorë. Me gjitha të, unë mendoj që Shqipëria
nuk duhet të hecte mbrapa. Mendoj se nga i europiani... Ne bëj një kështu, ne bëj një publicitet me kështu atë keq online. Nga duhet drejtohem. Ja ku e ke kamerën e ndezur atje. Publicitet. Jo, jo, jo kështu, jo, jo, prit, prit. Publicitet kështu me. Publicitet. Ah, s'ka lezet shpirë. Jam rëshanë, s'ka lezet shpirë. Pse du në gjitha shqiptarët ju?